Бьор? Эбот, побольше море то нацяло, я буду ж еще ручи. Смотри, улик ту. Эть муха по джахске проколит в отбаце. Проколит в джахске, кабон. Чу нацяло за сто шига, ты кадали, мара баб. Чу шабатон? Веса кисы на ты. Шкота джагим. О? Суим чей баба. Береч ato nimi marka që mi ki borgj, hajde mire për kolitë, pëse. Qyrë bërbat nimi marka? Pa disa bon kjo? E të zene e ka dhon 2000? Ti pa më ka të zosh, më sëmë se disa bon kjo, kjo bërë 5-6000! Shko se më ke shkatoni a bazirë. Oni, ku jam i që ato nimi marka? Oni bërbat? Hajde thuj mire për kolitë, kur do ushtë? Hajde se unë i qajtë dërëmë. Qyre. Bëzhli s'kesh, thonjë, bishti në sakinqës mi e marrë. O, Agjagim! Agjagim? Shko u bobre. Hade, hade. Agjagim? Oj. Gjyshe. Shhh. Shhh. Shhjeva gjyshe. Mirë, Agjagim. Gjysha, e mirë. Mirë, Gjysha, kur ma mirë sa konë? Jo, bërë. Vë mdo këtë koka së modë, bërë? Jo, ma që pashë mutë, shi, sa ma mirë. Shuj, të zëpa të pësohë, shuj. Mirë, shumë, ljoqë, të hongë të pi. Koka mirë. Beton, shi, që më s'ki dërë, Gjysha, ma mirë, kur sa konë? Të hongë të pi, si o ma mirë. Si, jash. A Gjagim? Pol. Më qëj baba? Sh, babën me se përmen, Buja! Gjyshe! Ta! Se pa të mësohësh? Kur ma mirë sa konë gjyshe? Ma, ljo, që do... Smut koka gjyshe? Pa smuti ma, kur që asko gjyshe? Se jo ma mirë, ljo, qërë, të hongër të pi, ta nga sanë, ta nga të mirë të zokëte, që? Qërë, si të hongër, që? Hatë bëhtë mirë të se konë gjyshe. Një, Agjagim, unë e pa shkoj përë. Hatë, u dha martë ko. Se të vinë ty, ha mi hongër nga vejtë të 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 Ty e t'vinë të të. Ti të në mirë gjyshët. Hajt, o dha martë ko, hajt. O. O. Se dëmë. Që, me dik? Hajt, bërë. Ljo, bërë. Ja pash, hajt. Moj, pove. Që 500 marka, ju po shajë. Këllim e mërës shumë. Ditën e mërë. Këllim e mërës shumë. Allah të kovë, ditën e mërës. Ja po shajë, se lopën e kije betë. Këllim e mërës. Hajtë me di. Qimë? Habët? Ha, erë? I shita lopën. Pse? Ha, më dhe më bëpë, në me bëpë. Pse, bërbët? Qipë, që pse, po ti ti pëdish pse. A i morë parët, ta gjakin. Jo. Jo, pse, as ti dha? E këmë ditë që se e pashku bërë një punë e... Gjyshi, smut. Shke? Spa folë, ke ispa mu i kema folë. Smut ish gjyshi. Gjyshi, smut. Bova no. Mo, mëre. Bova no. Shka kish bërë? U smut zdi i gjo bërë, vi spa mu i kema folë, hiq. Spa mu i kema folë? Ispa mu i kema folë, hiq. Pashkoj veti herë. Ma që do pare ti qojnë shpi. Ljoke? Ka dalë mërë e kim? Shka pa bonqë? Po që e bre për e adonë për e shetë? Ka dalë mërë e hitë tja, po të shmi kopa? Jo për mi kopa këtë që a përshë e sa mirë. Ta nga sanë dhe këmi thunë, ta nga që i hanë. Ej ka pëlqyje, si o ma mija. Ej për jari, më thë thënë njërë është mu të shumë. Ti koke mirë, Mari? E ba të shkonë? Ka dalë mërë e më zërë më si i? Po për e adonë, e për e adonë. Që Ta nga sanë që i hanë snallet hiq e i ka pëlqyje, e 75 kila i ka kalu, e kësë me të pizotit, në të honën, do t'i dhe me pa. Të në une? Po, hej. Ani ka dalë më t'ja më zërë, gjush mi pro, ka dalë, më su gutë më rilio, ka më zërë, me hadër pa të shkonë. Vez, vez! Ta ta koma? Rasë më risot mundësh. Hej, më rilio, këta në të zërë zë vëtë, që të pasë këne vru, më zë më keshë, nuk këta o që Vetë pëllit, kretë, në tashin ka pëllqysh, në e ta? Agim. Fond. Një fjallë e komë ty për jashtë. Një fjallë e kim për mu? Po, që? Për jashtë ta? Po, mërë, po. Ljoke,
Dhe una pet. A, harta. Vishma dhimi një fjallë, një karponi kom qu. Po, po, pasione, hajtë. He, mërëgjim. Shaki, mërëgjim. Qërë është kërë të tonë? Nimi Marka, mi ki borgjë që dy vjetë. Po? Për kulisën e kom në shpej. Po? Hajde mire për kulisën, ti di së banë për kulisën. Po? A mi që tonë nimi Marka, se kom punën zore. Qërë? Tonën kësmet, të binonën, edhe parët, edhe marë për kulisën. O, tonë, o, gjimo kom punën për zore. Ti tonë bire njonën. E marrës për golizin, parët a me qëtarë, se qëtarë për në bëjnë, se kom punën ngurë, se të kësha lipë kurë, bërë, gjimë. E, shka e, ma, po se kom bërë kretë. Sa i kje, bërë? 800. 800, bërë, a me dhe 200 i bishë. E, po së të ngushtoj, bërë. E, bërë, gjimë. Mësë le, bërë, se o, së kësha ngushtu kurë, sa i kje? 800. Mësë në gjimë, bërë, mësë në gjimë, së pat besoja. Ditën e mire. Hej! Ha? Tonën kësmet, njonën të abit në shpi. Oni bre? E, qaq! Po s'filo? Vasyt! Vasyt, bre! A dim, shako në të bre? Qepët e të syla erla. Syla? Po, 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 vinë pak. Marrë për ty që sa komës marrë pas sytën, e mi apunë në onën. Pse marra? Se marra. Jonën qema, ku e kom prongë? Në vanë tash. Për shka e vanë? Në vanë se ta syla a shku a zinë. Ku e me a shku a zinë? Në shku që sa ditë. Qysh, marrë që marrë me marrë për kulisën une? Ja, për kulisën a, për kulisën kom bërë une. Qysh? O, për t'ilat, hajde shkojnë, hajde. A di? Hojnë, njënë. Shë u bo, në? Sylla paska shku, a zyllë, njënë. Sylla në ka zyllë? Në ka zyllë e në paska trusë.